Përmbledhja e sot me paraqet disa nga punët më të rrezikshme dhe më të kërkuara në botë. Bëhuni gati për të parë profesionistët më të guximshëm që punojnë në kushtet më të vështira dhe meritojnë admirimin tonë. Le të fillojmë. Kur dikush thot se peshkatarët janë me fat që kanë punën e tyre, ata ndoshta nuk e kuptojnë se si duket në të vërtetë peshkimi komercial. Një nga profesionet më të vjetra sot duket krejtësisht ndryshe. Thonë se ka një farë romance për të dalë në det, por ndonjëherë mund të jetë kështu. Përveç përdorimit të pajisjeve të rënda, peshkatarët duhet të mësohen me ndryshime të paparashikueshme të motit. Ata gjithashtu mësohen të përballen me stuhi irregullisht. Është për tu habitur që ata nuk i zë deti në kushte të tilla, ndonjëherë peshkatarët duhet përballen me diçka krejtësisht të papritur. Merrni për shembull disa gjire ku piratët janë ende aktiv, duke rëmbyer në jetë për shpërblim. Kjo është arsyeja pse dhe peshkatarët e zakonshëm duhet të përgatiten me kujdes për të tilla sulme dhe të mendojnë për mbrojtjen e anijeve dhe ekuipazhit të tyre. Jo çdo zhytës mund të notojë në ujëra të pastër kristal duke shijuar pamjet e peshqve dhe koraleve. Zhytësit profesionistë të kanalizimeve vetëm mund të ndërrojnë për këtë. Her pas here, ata instalojnë pajisje në kanalizime që kanë nevojë për mirëmbajtje dhe rregullim. Mirisht, kjo është mënyra e vetme për t'i arritur ato. E di se për çfarë po mendoni, dhe jo. Zhytësit nuk mund të nuhasin asgjë për shkak të kostumeve të tyre. Sfida e punës së tyre vjen nga detyrimi për të ecur në vend të nodit. Dhe kur ata janë në ujë, çdo gjë është e zezë, ata nuk mund të shohin asgjë. Ata duhet të ndjekin udhëzimet e radios në errësirë absolute. Mendoni se sa të emocionuar duhet të ndihen kur më në fund dalin në dritë dhe heqin atë kostum të rënd. Për këdo që ka frikë nga lartësit, kjo pun duhet jetë numri një në punët që nuk duhet të bëjnë. Ngjitjet e kullave kanë një punë të rëndësishme për të bërë. Merrni për shembull këta djem. Ata mund të përmirësojnë cilësinë e shërbimit celular dhe sinjaleve radio. Për të kontrolluar gjendjen e kullave në pjesë të ndryshme, ato duhet të ngjiten shumë lart. Një nga kullat më të larta me lartësi 609 metra shërbehet gjithashtu në këtë mënyrë. Mund të duket emocionuese dhe e bukur, por kur e kuptoni se sa lart është ky djal, pamje do të ishin gjëja e fundit në mendjen tuaj. Edhe pse punëtori ndjek protokollet e sigurisë, ajo që ka vërtet rëndësi në fushën e tij të punës është të kesh nerva prej çeliku. Ngritja e platformave të naftës vjen me pjesën e saj të drejtë të pengesave për punëtorët. Ata trajtojnë ngarkesa të rënda dhe pajisje delikate me kujdes ekstrem, të gjitha duke siguruar saktësinë ekstreme. Është një punë që kërkon përpjekje të vazhdueshme dhe saktësi absolute, pa vend për gabime. Por kur gjithçka përfundon, punëtorët më në fund mund të marrin frym të lehtësuar dhe të krenohen me punën e tyre të palodhur. Shikoni se me sa vëmendje shikojnë uljen e platformës së naftës. Të jesh një saldator në New York nuk është thjesht e vështirë, është një gjë krejtësisht e ndryshme në krahasim me saldimin e rregullt. Ata nuk duhet vetëm të jenë të kualifikuar, ata duhet përshtaten me disa kushte vërtet të pazakonta pune, si trajtimi i presionit dhe ndryshimet e temperaturës, sikur të mos jetë gjë e madhe. Dhe lëvizja me ato kostume të rënda zhytje
Kjo është një stërvitje e tërmëve të pastaj. Saltatorët më njëherë mund të anashkalohen nga jeta detare dhe puna në ujë të turbullt mund t'i ngadalsojë ata. Disa madje thonë se saldojnë me sy mbyllur për të kursyer energji nga sforcimi për të parë. Duhet aftësi e vërtet për të punuar me prekje, veçanërisht në ato kushte. Shumë djemë ndërojnë të bëhen pilot kur të rriten. Sigurisht, të jesh pilot duket shumë e lezetshme, por duhen vite stërvitje dhe pune të palodhur dhe gjithmonë ka rreziqe. Imaginoni përgjegjësinë që merr një pilot sa herë që ulet në kabinë. Slow down, slow down, slow down. Disa pilot vendosin të bashkohen me ushtrinë dhe të fillojnë të fluturojnë me avion luftarak. Ata duhet zotrojnë një lloj avioni krejtësisht të ndryshëm, por nëse ja dalin, ata kanë mundësinë të kryejnë marifete drithëruese ajrore. Shumë njerëz që kanë qenë në një ambulancë falenderojnë mjekët, por shpesh harrojnë shoferin, i cili luan një rol vendimtar në shpëtimin e jetës. Detyra kryesore e shoferit është të sigurohet që mjekët të arrijnë vendngjarje në kohë. Ata duhet lundrojnë shpejt dhe të marrin vendime që ndikojnë në aftësinë e mjekut për të bërë punën e tyre. Ndonjëherë çdo sekondë ka rëndësi. Është e vështirë të imagjinohet stresin nën të cilin është shoferi në ato momente. Është një përgjegjësi e madhe që jo të gjithë janë të gatshëm ta marrin përsipër. Por drejtuesit e ambulancave nuk janë të vetmit që shpëtojnë jetë. Për shembull, disa shoferë autobusësh në Bolivi udhëtojnë rregullisht në rrugën famkeqe të vdekjes. Kjo rrugë njihet si një nga më të rrezikshmet në botë. Është një rrugë dredha-dredha, jashtëzakonisht e ngushtë, e vendosur në buzë të një shkëmbi, shpesh të larë nga shiu. Ngarja në të kthehet çdo herë në një aventurë tepër të rrezikshme. Ka një rrugë të tillë në Peru, dhe megjithëse është e asfaltuar, është ende e rrezikshme për shkak të kthesave të mpreta. Drejtimi i një autobusi është një përgjegjësi e madhe, por nëse jeni në një rrugë të tillë, duhet të jeni një profesionist i vërtet. Disa alpinist janë aq të apasionuar pas lartësive sa që zgjedhin qëllimisht karrierën me atë emocion. Një opsion interesant mund të jetë shërbimi i turbinave me erë. Po, për shkallëzimin e tyre lartësive kërkon aftësi ngjitjeje në shkëmb, por në krye të kësaj, profesionistët natyrisht duhet të dinë rrugën e tyre rreth makinerive dhe pajisjeve të ndërlikuara. Të bësh riparime në lartësi, veçanërisht të merresh me energjinë elektrike, është padyshim e rrezikshme, veçanërisht kur moti fillon të veprojë kështu. Kjo është arsyeja pse është thelbësore të ndiqni të gjitha masat paraprake të sigurisë. Të punosh në turbinat e erës nuk është shëtitje në park, por thashë themet thonë se pamjet atje lart të lënë pa frym dhe ajri është aq i freskët sa mund të bëhet. Operatori një vind që është një punë tjetër jo e shkëlqyeshme për ata që kanë frikë nga lartësitë. Çdo ditë këta djem ngjiten në lartësi të mëdha për të përdorur vincha që lëvizin ngarkesa të rënda. Vendet e ndërtimit në përgjithësi janë vende të rrezikshme me shumë kërcënime. Tani, imagjinoni të gjitha rreziqet me të cilat përballet një person kur është në kabinën e vinçit në lartësinë e syve të shpendëve. Çdo lëvizje që ata bëjnë ka rëndësi sepse siguria e të gjithëve në kantier varet nga lëvizjet e vinçit. Duke qenë kaq lart, operatorët e vinçave ndjejnë forcën e plotë të çdo gjëje që moti vendos të shpërndajë. Dhe kur gjërat bëhen të vështira, nuk ka ku të fshihen. Nuk është çudi që ata të rriqen më herët nga kjo punë se shumë të tjerë.
Operatorët e vinçave sigurisht që meritojnë një pension të parakoshëm. Për të parandaluar që shpërthimet vulkanike t'i kapin njerëzit në befasi, ato duhet të studiohen. Kjo është ajo që bëjnë vulkanologët. Ata shpesh duhet të shkojnë në vulkane, veçanërisht në ato aktive. Përveç rrezikut të dukshëm të shpërthimeve, vulkanologët duhet janë gati për rrjedha të nxehta, gazra dhe madje edhe shembje. Kjo punë kërkon fokus serioz. Ndonjëherë ju duhet të grumbulloni një mostër të lavës përvëluese që arrin temperaturat 1200 gradë Celsius. Ju padyshim nuk dëshironi të rrëshqisni dhe të shkelni mbi të ose të pikojnë mbi çizmet tuaja. Por këta djeme kuptojnë, ata janë plotësisht të vetëdijshëm për rreziqet në punën e tyre. Të jesh zjarfikës është më shumë një detyrë se sa thjesht një punë, pasi ata vazhdimisht duhet të përballen me forcën shkatruese të zjarrit. Zjarfikësit i nështrohen trajnimit të rregullt, sepse lufta me flakët është tepër sfiduese, veçanërisht kur zjarri del jashtë kontrollit. Ata janë tërthuar vazhdimisht nga zjarri. Pavarësisht mjeteve të tyre mbrojtëse, zjarfikësit sërish ndjejnë tepër nxehtësi. Për më tepër, ata tërheqin pajisje të rënda dhe ndonjëherë duhet i nxjerrin njerëzit nga ndërtesat e ndezura në krah. Është një punë ku duhet jesh i përgatitur për të marrë rreziqe çdo ditë. Por përsa kohë që i përmbahesh procedurave të sigurisë, është e thjeshtë, mund të qëndrosh gjallë dhe të shpëtosh jetë. Nëse jeni të dhënë pas garave, me siguri e keni imagjinuar veten pas timonit të paktën një herë. Por t'jesh një garues është shumë e rrezikshme nga sa duket. Nuk ka të bëjë vetëm me të qenit një shofer i mirë. Ju duhet ta shtyni makinën në kufijt e saj dhe të keni aftësinë për ta komanduar atë, veçanërisht kur ajo fillon të lëviz në kthesa. Dhe ju duhet qëndroni vigjilent, sepse një kthesë gabuar e timonit mund të sjellë katastrofë. Gjithsesi, për hir të emocioneve dhe adrenalinës, garuesit rrezikojnë dhe marrin shpërblime. Dhe jo gjithmonë bëhet fjalë për medalje, bëhet fjalë gjithashtu për dashurinë dhe vlerësimin nga tifozët e garave. Ekipet e shpimit kanë një nga detyrat më sfiduese në industrinë e naftës dhe gazit. Këta njerëz punojnë shumë në platformat e naftës, duke përdorur pajisje të rënda shpimi. Hyrja në këtë profesion kërkon më shumë se sa thjesht interes. Duhet jesh fizikisht i fortë, elastik dhe i vëmendshëm. Është po aq e rëndësishme të qëndroni vigjilent, sepse të punosh në kushte me rrezik të lartë do thotë jo vetëm të ndjekësh procedurat e sigurisë, por edhe të jesh në gjendje të përballesh me sfida të papritura. Këta djeme kanë të vështirë, por kjo punë nuk është thjesht e vështirë, ajo nuk është për të doptit. Puna një truproje është jetike dhe ka shumë përgjegjësi. Janë ata që i ruajnë figurat dhe politikanët e njohur nga dëmi. Kjo linjë pune kërkon më shumë se sa thjesht mbajtjen e përgjegjësisë për të mbrojtur të tjerat, kërkon një gatishmëri për të vënë jetën tuaj në rrezik. Këta persona përballen me rrezik çdo ditë kur dalin në detyrë. Kjo është arsyeja pse vetëm të jesh i fort nuk mjafton. Ju duhet të reagoni shpejt dhe të keni aftësi të shkëlqyera në përdorimin e armëve. Truprojet stërviten rregullisht për të qëndruar të mpret dhe për të kryer patëmeta detyrën e tyre. Ndërsa po shijonit përfitimet e teknologjisë moderne të mundësuar nga energjia elektrike, disa njerëz janë atje duke u marrë me anën e rrezikshme të atij burimi energjie nga afër. Punojësit e linjave janë gjithmonë duke rrezikuar. Thjesht të shkosh në vendin e punës është një aventurë në vetvete dhe më pas të jesh atje lart në të tilla lartësi. Imagjinoni të jeni kaq afër rrymës alternative. Edhe pse punëtorët janë të pajisur me pajisje mbrojtëse personale, ata ende duhet të përballen me surprizat të papritura. Ai është i mahnitur, por kushdo tjetër me një punë tjetër do të friksohej. Njerëzit shpesh thonë se të qenit në pyll është qetësuese, por jo nëse jeni duke punuar. Këta njerëz bëjnë diçka shumë të rëndësishme. Ata kujdesen për pemët dhe sigurohen që të gjitha të jenë në gjendje të mirë. Megjithatë, ka vetëm një problem. Donjëherë ju duhet të ngjiteni lart.
ndryshe, thjesht nuk ka asnjë mënyrë tjetër për të shkurtuar ato degë shtesë nga sipër. Ata duhet jo vetëm të presin gjërat e panevojshme duke u mbajtur në trungun e pemës, por edhe ta bëjnë atë në një mënyrë që t'i mbajë të sigurt punëtorët e tjerë poshtë. Vetëm shikoni atë djalë. Ai nuk hezitoi të ngjitej në një palm 30 metra. Nuk kishte frikë se mund të thyej dhe gati u lëshua nga një katapult. Kush do ta kishte menduar se kthimi në natyrë mund të ishte kaq ekstrem? Disa kulla në të vërtetë shkatrohen në këtë mënyrë të çuditshme. Ndonjëherë fabrikat e vjetra grumbullojnë substanca që e bëjnë të rrezikshëm përdorimin e eksplozivëve. Kjo është arsyeja pse ata rrëzojnë kullat si të ishin duke prerë pemë. Për çudi, kjo metodë konsiderohet relativisht e sigurt. Megjithëse nga jashtë nuk duket ashtu. Punëtorët duhet të jenë jo vetëm të fortë, por edhe shumë vigjilent. Sapo kulla të fillojë të bjerë, është më mirë të largoheni sa më shumë prej saj. Pra aftësia për të vepruar shpejt është një aftësi e dobishme në këtë lloj pune. Nuk është sekret që ngjitja në mal nuk është shëtitje në park. Megjithatë, jo të gjithë e kuptojnë se sa e rrezikshme mund të jetë. Ngjitja malore ka të bëjë me tejkalimin e pengesave, por këto sfida sigurisht që nuk janë për ata me zemër të dobët. Ngjitja është e vështirë. Ju duhet esni në mal për orë të tëra, duke luftuar me kushtet e vështira të motit. Dhe ndërsa ngjiteni më lart, nivelet e oksigjenit bëhen më të ulta. Ngjitja në lartësi dhe kalimi i humnerës përfshin rrezikun e rënjes. Por nëse ndiqni udhëzimet e sigurisë dhe përdorni pajisjen e duhur, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Duke ditur për të gjitha këto sfida, mund të imagjinoni lehtësisht frikën që ndjejnë alpinistët kur më në fund arrin majën. Të jesh minator është një nga punët më të vështira dhe më të rrezikshme në planet. Imagjinoni këtë. Ju do të bëni shumë punë fizike ndërsa jeni në tokë. Këta njerëz nuk i shohin rrezet e diellit për orë të tëra. Ata janë në rrezik të vazhdueshëm gjatë ditës së tyre të punës. Minjerat mund të jenë plot me gazra të dëmshëm dhe gjithmonë ka pluhur në ajër. Ata duhet veshin veshje të posaçme për të qëndruar të sigurt gjithashtu. Për më tepër, her pas here, vendi i punës mund të bëhet pak sa i ngushtë, kështu që nëse jeni klaustrofobik, kjo linjë pune mund të mos jetë e përshtatshme për ju. Njerëzit shpesh ndërrojnë të jetojnë në një qiell gërvishës, duke shijuar pamjet e qytetit dhe perëndimet e diellit përmes dritareve të mëdha. Por këto dritare duhet të jenë të pastra. Pastrimi i dritareve në lartësi të mëdha nuk është i lehtë. Kjo është arsyeja pse i është kushtuar një profesion i tërë. Këta djem nuk mund të kenë frikë nga lartësitë. Kjo është e dhënë. Plus ata duhet të jenë në rregull me varje në një litar mbi qytet. Dhe ata e bëjnë këtë në të gjitha llojet e motit. Ata janë atje në shi, të ftohtë, vapë dhe diell flakërues. Jo puna më komode apo jo. Her pas here ata përballen gjithashtu me ndryshime të papritura të motit. Ata pastruhet dritaresh pothuajse u fshin nga era. Era ngriti platformën e tyre dhe e mbajti lart për pak. Punëtorët ishin mirë, por vëbasi ishin shumë të friksuar. Njerëzit që ikin me shikimin e një blete të vetme nuk do t'i kuptojnë kur këta njerëz. Ju duhet jeni vërtet të pasionuar për atë që bëni, për të bërë një bletë rritës profesionist. Ballafaqimi me këto insekte nuk është thjesht mos kesh frikë. Ju duhet keni një përvojë serioze në rripin tuaj. Bletët janë vërtet të ndjeshme ndaj çdo lëvizjeje të gabuar, kështu që bletarët duhet të dinë se çfarë është në rregull dhe çfarë jo. Edhe me kostume të veçanta mbrojtëse, ka ende një shans për t'u pickuar. Për më tepër, ata përdorin pesticida në punën e tyre, të cilat mund të jenë të dëmshme si për bletët, ashtu edhe për njerëzit. Por nëse bëni gjithçka si duhet, jo vetëm që mund të fitoni besimin e insekteve, por edhe të shijoni mjaltë ëmbël të shishëm.